Të dashur qytetar, 5 nga 12 godinat në zonën 5 maj ku ne gjendemi sot po kthehen në zyra luksi për hajdutë të fatkeqësisë në qeveri dhe në bashki. Tërmeti i 26 nëntorit na tregoi të gjithëve se kjo qeveri kishte vjedhur aq shumë sa as ushqime bazë nuk gjendeshin në depot e emergjencave civile. Vesi për vetësimit të mirave publike për interesa personale është frymëzimi dhe moto e kësaj qeverie dhe ky ves vjen e përforcohet edhe në kohë fatkeqësie. Fatkeqësisht, edhe sot, thuajse një vit pas tërmetit famkeq që goditi vendin, të dhënat tronditëse dalin në pah. Pangopësia e hajnave nuk kursen askënd. Fatkeqësia që goditi këtë zonë të Tiranës po përdoret nga qeveria qendrore dhe natyrisht ajo lokale për të glabëruar pronën e qytetarëve për interesa personale dhe jashtëligjshme të qeverisë. Më konkretisht, në zonën 5 maj do të ndërtohen 12 godina me vlerë 52 milion euro. Godina, të cilat duhet që t'i përkisnin banorëve të dëmtuar nga tërmeti. Por nuk do të ndodhë as pak kështu, sepse fondet e rindërtimit, paratë e taksa paguzve shqiptar, do të shkojnë për një qëllim tinzar, i cili ushqen me luks pushtetar dhe qeveritar të paskrupuj. Ne kemi faktuar më herët se drejtoria e përgjithshme e tatimeve, që nuk ka pësuar as një dëmtim nga tërmeti, do të zërë një nga godinat e reja në zonën e rindërtimit. Por tatimet nuk janë institucioni vetëm që do të uzurpojnë hapësirën e re publike. Në këtë zonë, që duhet i përkiste qytetarve, qeveria po nxjerr jashtë banorët për t'i dhënë luksin vetes që me paratë që duhet shkojnë në ndihmë të ndërtimit banesave të qytetarve, të përfitojë ajo për luksin personal. Siç shihet në këtë dokument me firmë të kryebetonierit të Tiranës Erjon Veliaj, nga 12 godina që do ndërtohen me fondet e rindërtimit, pra me taksat tona të rritura, 5 prej tyre do të rëmbehen nga qeveria. Gjatë periudhës së tërmetit, mijëra shqiptar kanë kontribuar me ndihmë në forma të ndryshme dhe monetare. Qeveria e drejtuar nga Rama dhe njëkohësisht qeveria lokale e drejtuar nga fotokopja pa ngjyra e Ramës po tentojnë që të tjetërsojnë qëllimin e këtyre fondeve. Ato duan që paratë që duhet të ndërtonin shtëpitë shqiptarëve aty ku u shëmbën të ndërtohen zyrat e luksit. Ky është një akt i paligjshëm në kurriz të interesit publik. Pse duhet që qeveria dhe bashkia të uzurpojnë hapësirat që u takojnë qytetarëve, kur zyrat që kanë janë të rehatshme? A duan të lirojnë godinat në qendër të Tiranës, që ta japin truallin për ndërtime kullash e për pastrim parash? Edi Rama dhe Erjon Veliaj nuk ndryshojnë as pak nga personazhi famkeq Thenardier i Viktor Hugoit. Ai plaçkiste të vdekurit, këta grabisin për luksin e tyre godinat që duhet të strehojnë familjet e mbetura pa shtëpi nga tërmeti. Shumë shpejt e vërteta do të dalë për të dy këta që luajnë me fatkeqësinë e shqiptarëve për interesat e ngushta personale, për ata që thyejnë besimin e shqiptarëve duke ia tjetërsuar fondet për interesa personale. Shqiptarët do t'i ndëshkojnë ato me votën e tyre në 25 prill 2021. Fajtorët do të përgjigjen për këto sjellje personalisht. Askusht nuk mund t'i shpëtoj barazisë për para ligjit.